Quartet. Ti dora është këtu pranë meje, sapo përfundoi interpretimi në skenë, si kalove, si u ndive? Më kënaqe me skenën, më kënaqe... Po, shumë. Ishte era po që ma pjesë dhe jam shumë i kënaqur. Po, edhe në skenë është era para për në skenë. E lehtë skena? E përballueshme? Normal. Normal. Rregull, çka prend nga ky festival? Prend suksese, prend çmim? Besoj se po. Arsye që kam marrë këtu, kjo është. Për gjenë, regull t'i dorën, t'u rëjë shumë suksese, ka ndjeri që ishe pjesë e intervjisi sonë dhe që s'ku zikon. Me t'i dhe ime që marrë pjesë. Gjithë zësi, gjithat mirat.